Drejtori i FBI reagon për çështjen McGonigal. Hodhëm dritë mbi një sjellje të papranueshme. Drejtori i FBI, Christopher Worry, ka reaguar për herë të parë në lidhje me çështjen kundër Charles McGonigal, një ish agent special i ngarkuar me divizionin e kundërzbulimit të FBI-s në New York. Sipas Worry, ishin agentët e FBI-s që metodikisht dhe profesionalisht e përpiluan çështjen kundër McGonigal. Ajo që unë mendoj se akuzat në këtë rast demonstrojnë është gatishmëria e FBI-s si një organizat për të hedhur dritë mbi sjellje që është krejtësisht e papranueshme, duke përfshirë ku ndodhi nga një prej njerëzve tan dhe për t'i nxjerrë ata njerëz para përgjegjësive, deklaroi ai. Ne po flasim për një person që është larguar nga FBI për më shumë se 4 vjet tani, shtoi ai. Është FBI ajo që nisi këtë hetim, është FBI-a dhe agentët tanë.